Drites hüvet muhtarit, oku itimi aydarit, breti zemrez njerëzore, vlefte botë shpirtërore, mona foshtë gjerë belas, revitima e belas, o drite Ali Abbas, je imamën se, nga rruga e drejt sukseve, me gjatë të këleve, shëmuna dhe gjitheve, je imamën se. Hana morën përshkoj, zinë të ndena i kujtoj, zemrat në i lëndoj, je Shove i dritur, buzët thati pa uhitur, je imam Hysen. Gjithë bota në banë, në desfrag në gjohën, kur ty të bën kurban, je imam Hysen. Në gjezi prej ataku, ngrit kuq por si gjaku, gjithë se zizi i flaku, je imam Hysen. Në të zezu mbuluat, të ka gjetë të vajtuat, për të qanu velbuat, je imam Hysen. Zemrat na i lëndoj, je imam Hysen. Në gëtan të mërzitur, u shuve o dhindritur, busët sa ti pa uhitur, je imam Nderuar mi hypë, besimtarë dhe dashamirë dhe këtashanë. Mirë se na erdhët këtu në të qenë e bubu të Babaregjepit, të përkujtojmë vitën e ashmin.
Kjo ditë është një nga ceremonitë më të rëndësishme bektashane. Kjo ditë e henës të Muharremit i përkujtojnë vajtjet, mëzyrat e Imam Hysenit dhe familjes të tyre, që kanë vajtur në betejën e Kerbelas. Imam Hyseni me 72 dëshmorët ranë shehit për të drejtat e popullit, paqja qoftë me ta për kur do erdhë. Luftuan të mallkuarin Jezid, kur do erdhë qofshin të mallkuarë kombi Mavrijes, për të gjitha tragedite që kanë bërë kundra familjes të profetit tonë, Hazreti Muhammed, paqja qoftë me ta për kur do erdhë. Sot, falenderojmë niprit, besat e miku ton të dashur, Zoti Tomor Basha, Zoti Kabul. Faleminderit, edhe njërë uroj këtë darkë madhështore, Zotu të bekoj që të gjithve. Amin. I lavdruar qoftë e madhi Zot, që ndryshoj zëmrat e kuptimtarve me dritën e shpalljes dhe uzimit, ai historisë i karotë e ndjekës të bindur me stolinë e dijes, buzësis dhe ndërgjegjes, ai zhvudoj që gjithë njerëzim, në nëndekje në profetet e tijes dhe mos profetit fundit Muhammedit, pa që është timi Zotit, që ofimi të rëve të gjithë. Të ndevur vlezën dhe motra besimtar, të ndevur kretarit e kjes, të ndevur antar, myhi, dhe shamirës, profesus e institucione fetare, mirë se keni ardhur, në këtë datë përkujtimore, në ditën e Ashurës. Vlezë dhe motra, Ashurja, për ne besimtarët, e të shihmo, ka një nocion të jarëzakonshtëm, sepse në vjen me një përkujtim dhe me një bujtje, që të pare tamë, imami Jonit tretë, kaloi i vështirësit në duke fushën e Kerbelas, duke luftuar kundra tiranit të kohës, Jezidit të mallkuar, i cili për të shtuar dhe përforcuar pushtetin e tia, donde t'i përdorte fjalët hyjnore dhe t'i ndipretonte ashtu si kurse ati interesonte për të mbajtur pushtetin e tij gjallë. Sot juve këtu nuk keni ardhur thjesht si një përkujtim, po për treguar dhe njëherë se në anën e kujt jemi. Imam Hyseni kujtohet për jetë, i lutemi Zotit për familjen e tija dhe për shokët e ti besnik në çdo kohë. Bektashin ka lutje të veçanta, si për ceremoninë e Ashures, por dhe në ditët e lutjet e përditshme për mundin salavat për profetin, për familjen e tija. Jezidi dhe jezidët e asaj kohë dhe të kësaj kohë vazhdojnë, por vlezër dhe motra edhe emira vazhdojnë. Sot fatkeqësisht e keqja organizuar, po mundohet të tregohet se është më fuqishme të drejt të mirës, por ata vlezër dhe motra besimtar që kanë në zemrat e tyre besimin si ideal, janë më së të qartë në atë që ndjekin dhe se si duhet ta celebrojmë neve këtë ditë. Ashurja nuk është një gëzim, Ashurja është një ditë hedhërimi për të gjithë ne, të gjithë botën islame. Pa dyshim se një pjesë e madhe ndoshta nuk i japin rëndësinë e durt dhe kanë data të tjera që fatkeqësisht dhe Ashuren e kthejnë në një loj muzikore duke humbur vlerat. Neve si të qenë vazhdojmë të ndjekim atë traditë që hirësia e tij Imam Recepi na mësoi. Të përkujtojmë Imam Hysenin dhe të lutemi për familjen e tij. Dërgojmë mallkime mbi Jezidin dhe mbi të gjithë Jezidët që vazhdojnë dhe sot kësaj vite. Të gjithë besimtarët janë më së të qartë në atë që besojnë. Bektashin janë njërës që besojnë qartëzi dhe ndjekin që atë është farë. Profeti Muhammed i erdhi nga Imami Zotë, për anë në shenjë. Për të cilin dhe imami jonë të dha jetën për
të mbrojtur atë të pastër, të pasënuar nga tirania e kohës. Me nocionin ashure të nderuar në teknologjinë e fest, në kuptojmë ditën e 10 të muajit Muharrem, sipas kalendarit tonor. Kjo ditë është lidhja e tashmes me të kaluarën, duke na sjellë imazhin e Imam Hysenit dhe shokëve të tij. Ne ndryshe nga popujt e tij që bashkëtuan me thë dhe e përgjeshtruan, pra ata e pan imamin në fush dhe e luftuan. Ne dhe kemi zgjedhur sot që të jemi në krahun e Imam Hysenit, pa e para të, por duke ndjekur rrugën e tij, sakrificën e tij. Vëllezër dhe motra, me mësimet e pirit ton Haxhi Bektash, të përsjellë nga Murshidi Jon Baba Rexhep, ne mësojmë rëndësinë e jetës dhe veprës së Imam Hysenit, paqja qoftë mbi të. Me revolucionin e tij kristalizoi kuptimin më të lartë të sakrificës dhe flijimit. Ai u flijuan në rrugën e lartësimit, të së vërtetës dhe të drejtësisë, me qëllim që të gjithë njerëzit pa përjashtim të mësojnë që të mos u nështrohen pa drejtësive dhe të drejtëve në çdo kohë dhe në çdo vend. Duke u falendëruar të gjithëve në emrin tim personal, në emër të bordit që jemi sot këtu, një falënderim të veçantë unë dua të përsjell për familjen Vasha, që kanë sponsorizuar darkën e ashures. Unë dua të përmend niprit e Tomor Vashës, Aviana, Haqëllari, Andre Vasha, Lucy Vasha, Olivia, Qobo, Zep Haqëllari, Adel Vasha. Zotit u japë shëndet, jepë të gjatë dhe falënderit. E gjuna i shtje madhe të marrë ftesën e babajt Elgjo për këtë ditë synuar për komunitetin Bahtashit. Komuniteti Ortodoks i Kishës së Thomajt i uron gjithë të mirat për shëndetje dhe urime për këtë ditë që festoni sot. Dikush më tha pa kombo për parë se të gjithë në veme lutemi kush në kish, kush në gjami, po në fund të ditës jemi të gjithë shqiptarë, jemi të gjithë bashkë, një komunitet, në bashkët. Neve po pregatitim diçka për 95 vjetorin e kishës së Thomajt, e zila festohet në 6 vjetor, edhe po shkoja duke parë disa nga fotografit e komunitetit kërë u themelua në vitin 1929. Dhe që bukuria me madhe se të gjithë antarët e komunitetit shqiptarë për Michigan, Bektashin, Katolik, Ortodox, që e të organizuar të gjithë bashkë dhe festonin së bashku. Uroj që kjo ditë të përsëritet prapë, se fëmijët tanë janë të gjithë shqiptarë e duhet mbajnë lidhjen tonë midis njëri tjetrit. Se si të thua ashtu në Amerikë jemi të gjithë si punë që futit në shpetë tjirë, të shpërndatë. Pa besimi ton edhe besimi se neve jemi të gjithë shqiptarë Farnolit edhe të Skënderbeut duhet të qëndrojmë të gjithë bashkë të kemi lidhje me njëri tjetrin, të mos vdajmë se kush jemi, kemi katolik, ortodok apo bektashi. Mua më vetë qefi që erë farë që erë dhe sot këtu dhe lëfonim të që edhe që kënaqësi e madhe shikojë komunitetin Bektashi, ka që të organizuar. Zotë ju bekovësa dhe gjithë mirë. Në emër të Federatës Bashkëtare Botra, në emër të kryetarit saj Elmi Berisha dhe në kryetarit të Alfonz Grisha, ju sjellim përshëndetje dhe urojit festën e dashurisë. Pak minuta më përpara po të fusha me Francin e po thët unë Viktor që është minina që është atë dhe kohë përshin. I dhamë aty ko kënë shumë kohë për asë me lindëm. I dhamë por po e të mirë ku të rritën se të që është bon si një shpi e dytë për lej e unë i se edhe fmi të mi, familin e mi visu dhe mi bashkëpërdojrë të e në nërfën për një orin ashtë dhante orin vatër e së farë vajnë flosh që në thjerë. Vizuar, urojt e ka që një sanë o bukur, gëzuar.
me vërtet është një gëzim për mua me kënë të tuf, si për me një dhe sot një kryetari mundi, fare një që edhe këton kënë në vitin 1974-shin, edhe kënë edhe kështuam. Harmonia në atë ko ishte me të vërtet të përsosur. E shpirti e gjestisit i Babere Gjepi ishte ajt që ishte me të vërtet magnet. Ajt me mamë vebin, edhe me në atë ko të më prekë me vashin, edhe prek të famaj. Një këtë fest me të vërdet soleme, urimet ma të përstemë këta, edhe dash zoti, Haji Bektashi, edhe shpirti Baba Recepi që gjithmonë ka mu fërmend, sakrifica e Imam Hysenit, edhe martërzimi tina. Dash zoti që gjithmonë u përpjekshin, se në për festet fetare dhe komptare. Zoti ju përkoftë të gjithë. Ja Hussein, Allah, Allah, shpëtimi Zotin, qofë në Hysenin, bismisha, mbi e vlatët e ti, mbi shokët e ti, mbi ndjekësit e ti, si dhe mbi gjithë pasusit dhe rrugës ti. O Zotin, të shmorët e Kirbelas, qëjtorët e Kirbelas, sakrifisat e Kirbelas, qofë për herë të forbujtuara. Fryma e shenjë dhe tyre, qofë për ne, u lejkës, dhe në ndri qofë për të doherë. O Zotin, ti që vekon çdo gjë, veko edhe këtë ëmbëlsirë kujtimore, ti e të pranuar, na fal jetë e shëndet, që të mund kështu të përkujtojmë në çdo mod. Amin, o Zoti gjithjetëve. Zoti ju vekof të gjithë juve, familje tuaja, Zoti vekof qëtë e bashkurat Amerikës, ky vënd që ne ka që bujari, na ka dhënë të gjithë mundësin, që të celebrojmë këtu të gjithë të bashku. Falenderit të gjithë, të ndeshën ti, të armërit nga Chicago, po dhe juve të lokal, falenderit që vazhdojmë në suportoni të qenë dhe të përstilin të mesasht bukur festës dhe traditës Baba Recepi dhe të këta bashkëdhetarë që ndoshta dhe kanë shumë djemi. Falenderit dhe të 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 përmë.